Unë punoj për moshë 16 vjetë. Krejt fëmijë, do me thonë, ja paske nis. Po punoj e kom firmën tem. Për momentin na punon na veç na familja jonë, do me thonë e kemi. A është më e vështirë si shef, a si punëtor me konë me punu? Ti si shef, normal që e ki ma vështirë. Me dalë jashtë po, ka shku disa herë, po mas e kam këto firmën e këto krejt senet njerë. Por në zgjedhje mirë që shnim para se me pas, a bëdin kanë e kam e kanë dytë me pas, kështu që i kam 4 vetë, me që ata kom ne, do me thonë me që ata jam rrit, alo. A punon? Po punoj e kom firmën tem, faktikisht. Çfarë firmë është? Është me foli, Me foli. do me thonë për Sa punëtor i kene? Për momentin na punon na veç na familja jonë, do me thonë e kemi. A e mund të ma shumë, a? Po, unë e babi, vllazni jam as shumë. A mendon që krejt të rritë sa vjeçar je? Përna? Sa vjeçar je? 21. A mendon që krejt të rritë duhet me u punësu herët, mos me shku me nejt, me harxhu kohën këtë në kafe kështu? Pa, për mendimin tem kisha thonë që sa ma herët me mujt me punësu, që me mujt me ru pare që me bu diçka për të ardhmen e vet, kështu që mos me bu budallakina, diçka ditë që jetës. Për cilës moshë punoni? Unë punoj për moshë 16 vjetë. Krejt fëmijë, do me thonë, ja paske nis. 16 vjetë. A ka nejt shok të sa arrin, a ke pas shok që ka nejt për interes? Me qenë se e ke pas firmën tonë, e ki alo. Pa, për interes, kom pas. Po tana disa ma vonë aty ne kena vrejt që kush mund të me kon, kush jo. Ose a ke pas shok që s'ka nejt me ty, se ka thonë lebe se ti veç po punon, s'po ki ko me dal me neve naj Ja, klub. për ashtu në varës, mas pari në zgjedhje mirë që shnim para se me pas, a bëdin kanë e kam e kanë dytë me pas, kështu që i kam 4 vetë, me që ata kom ne, do me thonë me që ata jam rrit, alo, edhe alo i kam për momentin. Të të katërt të punojna, kush do që kena ku të lirë, atëherë dalim, sa të muna me pas. Sa është e vështirë për ty me u kujdes për firmën tonë? A është më e vështirë si shef, a si punëtor me konë me punu? A di si shef, normal që e ki ma vështirë, edhe punon atë në firmë, edhe ma di ndryshme menaxhu sa herë çka duhet që jeta, ka ndaj problema, edhe A të ka shku menja në herë me dalë jashtë? Me dalë jashtë po, ka shku disa herë, po mas e kam këto firmën e këto krejt senet njerë, Ke menu se s'ja vlen. Po, dhe për që ata. E me dashni që ke punë? Me dashni, Si e shet? Tregona si e shet sot qikat, si e shet dashurinë sot. A u shndru ma shumë interes, apo ka të vërtet, apo tradhtojnë shumë, a qa po bojnë? Si Tash. një i ri. Unë po foli për vetën e herë që më interesu, po qysh e shoh që ketë për interesa ma shumë, dhe më thonë që ka diçka e, veç për që ato e kqyre, interesant kur gjë heq. Qyret me qelë femna ideale për ty? Çka duhet me pas ato kriteret, se gjithë secili i ka. S'kom komente për ta, veç i ka të drejtë. Ta, Të një asë e pjesë. jo, Cili është momenti më i bukur që ke pas një? Ma i bukur në jetë, E mon. pa, E ma të vështirën? as pa vështirë, as më to, jetë mesatare, kam a vëdin, s'di as vështirë, as kërgjë s'ka pas, mirë. Cila është puna e parë që e ke bo, a veç në firmë? e ke? Punën e parë, e kom pas bo, do më thonë, e kom punu, u kon depo bonave, ama ti kom punu gjysë orë, do më thonë. Do më thonë ka 4 orë veç, do më thonë ma të shkollës që kom punu. Edhe Sa ke qenë i pagum me gjysë orare? A ka qenë mjaft? për gjysë orë, 220 i kom pas jetë. 220 euro në muaj. Tash që ki tonën, a paguhesh? A keni rrugë ato familjarisht se cili pritën? Po, kena, po. Tash do më thonë, vllavit tem që e kom si punëtor, ato ati alo 500. Do? Tona na dhe- Ma pak se 500. Vetë sa jetë në fëm, për mu sa ditë se këshyre për A rrugë. gjen shumë? Jo, vëllai, rry shumë vëlla me të kalë të drejtë. Shumë rry. Ças shumë që ta vish investim ma shumë firmë teme sa të muaj. Do me thonë kështu nuk dalë nëpër diskoteka këse sana, a dalë me argjë. Pa dal për qefin në herë, kur a ke po në herë të vynë, del në herë, jo si shumë fakt. Faktikisht, tash po të për shembull për 3 muaj, një herë, dy herë dal mas shumë të kështu. Cila është shifra që ka harxhu mas shumë te? E, për afërsisht. Pa i vitin e kalum që jam konë, do më thonë, jashtë shtetit, për një javë 600 euro kam harxhu 700 për afërsisht. Vallai. Ama je pishman se e kënaqës për qefi. Ja, pishmani, jo, pishmani, A jo, të me aty, sen na shtëpi, kënaqsh për qefi, jo, më kur gjithçka tonë shtëpi, se e di që punojnë shumë, a dënë për çata, kështu që po din zere apet, që ata punoj, për çato, unë po punoj për çato për më kënaqë për më rujt. Ky është shembull i mirë se prej moshës re pas nis me punu. Po, për çato. A ju ke folur kështu që nis punoni, punoni si Po, unë. Ai ato motivon. ke, më në herë, po të ka gjithë që tash më herë, unë e kom gjithë që të një qysh që unë janë edhe ata. Që Ata kanë fillu pi moshës 18 vjeç, 17, unë 16 sa ma herët, e kam po që apo din që ma mirë me punu vetë, i pos paret e tua, mos për lyp paret shpisa diçka, edhe del me qaty. Edhe në manka pak shpis. Hallall të koftë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Jo. Ma të madhen e ma të mirën, se e kam edhe një tjetër, po... Mos po idhnohet ajo, tash që i flet. Jo, s'po bëj hajgare, qashtu është. Kjo është ma e madhe e respektoj ma shumë. O, motra o zemër. Pa motra, zoti mos lasht. Lumi ai që ka motra, e që din me respektu motrat, unë nuk i preferoj djem të ri me dalë jashtë. Kur vim ka njëherë këto, me kerret mira, me asi, ta thënë ku, knaqem për këta atje, vallaj na po hekom shumë. Me knaqësi, jo, jo, as nuk i këshyre, hiç sa po harxhoj, veç i nxjerri paret. Po, gjithçka, gjithçka çka është e mirë, e lumtur na zbukurojmë. Je me? Jam me motrën. Me motrën? Po, me motrën. Ma të madhen e ma të mirën, se e kam edhe një tjetër, po... Po, mos po idhnohet ajo, tash që i flete. Jo, jo, po bën hajgare. Jo, s'po bëj hajgare, qashtu është. Ti po do i ka ma shumë, a? Ja, ja. E ti a Jo, je? jam ma e madhe. Kjo është ma e madhe e respektoj ma Jo, shumë. kam edhe tjerë. E, për ty a vlen njëjtë veç këta ma të mirën me pas? Ja, njëjtë i dua gjithë, po. Njëjtë, njëjtë, po. A jetoni këtu apo ja? Jashtë, Jashtë. Cilin vend? në Landshut. Qysh është jeta atje? Po, dinamike madhe, punë shumë, A ka stres. pare shumë o vlla, se krejt po thojnë. Ë, Jashtë hajde se ka pare, pe lëshojnë Kosovën, sidomos ta t'ri. Jo, unë nuk i preferoj djem të ri me dalë jashtë. Po. E, le të rrinë këtu, se edhe na kem nevojë për dikan me na prit këtu. S'po ktheni ju krejt këtu? Do të vje koha si edhe na do të kthehem. A keni mendu njëherë përfundimisht? Po. Me i lon krejt atje? Po. Që sa kohë vjeni atje? Pej vitit 96. Si, pse keni shku? Po, e, situata ka qenë pak e keqe para luftës edhe gjendja ekonomike ka qenë ashtu si o duhet me E, a motra është atje, apo motrën për Jo, lënë këtë motrën e kam këtu. Ja, motra më pret gjithë këtu. Po, mërë qysh jo. A shkon Që, shkoj shumë shpesh, po nuk rri shumë. Me jetu atje? Jo, kur, jo. Të vllau shumë mirë, po Qysh, s'kisha mor mujt jo. me jetu. Thuj mor po. Kosova është, Kosova është ajri jam. Ane dhe dikush me prit këto. Po. Po dhe këna pret atje, Kështu që- veç jo na këto. Na s'mujna, as në luftë s'kena dalë. A ma shumë parë gjëni atje, a këtu kur po veni pushime? Ah, hm. Me thonë drejtën unë atje shumë rrallë dalë në qytet, edhe është qytetin e kam 2 kilometra. Kur vi këtu e harxhoj me knaqësi. Me knaqësi, jo, jo, as nuk i këshyre, hiç sa po harxhoj, veç i nxjerri paret edhe më hec. E pse atje, a nuk po keni kohë të lirë me dalë? Ëm, Pas që prej punës? atje jem shumë fokusum mas punës. Edhe puna neve nuk na lejon se atje Po po që? edhe me bo qef ka limit atje. Nuk ka kohë për qef. Këtu ku i shoh kafenet plot, Të krejt punojnë edhe krejt dalin. Edhe na menoj, po, edhe na menojmë që këtu u knaqen, kur na shohin neve, kur vim ka njëherë këtu me kerret mira, me asi, ta thënë ku u knaqen për këta atje, vallaj na po hekom shumë. Po ja keni shumë. Na shumë Po hekom. fitimet i keni më të mëdha. Hajde sa është paga minimale Paga, atje? po paga minimale për për punëtor thjesht. Ëm sillet dikun 1500 deri 1800. Do më thonë, nëse i pagun banesë, telefon, 200 euro me të metë në fund mujit, ki sukses. A ki sukses? Sukses? Po të po është pak, apo? Ja, po, po Na ndryshe. trego pak ë, si është motra për vlla, çka është motra për O, motra o zemër. E për ju çka? Gjithçka, gjithçka, ajër, oksigjen, gjithçka. Po, po, ju dhe pas një raport më të ngushtë. Tash ata kitë kanë me xhelozu kur t'ju shohin. Po në gjë, ishallah kopin.